Policia e shtetit ka shpallur në kërkim ndërkombëtar tre menaxher të huaj të Royal Casino, të cilët akuzohen për organizim të paligjshëm të lojrave të fatit. Ata janë larguar nga Shqipëria, megjithse ndaj tyre ishte në fuqi masa e detyrimit për paraqitje, periodikisht pranë policisë gjyqësore. Gjorgjani Sergo Solstev, turku Muhtin Omeroglu dhe rumuni Robert Christian u arrestuan në flagrancë në janar të vitit 2022, pasi u kapën duke drejtuar një kazino të paligjshme në ambientet e Hotel Adriatic në Durrës. Policia ka zbuluar në katin e 4 të hotelit një ambient të përshtatur për sallë kazinoje, ku gjendeshin 93 makineta, 4 tavolina pokeri dhe 4 ruleta. Tre menaxherët e sallës pretenduan se kazinoja nuk ishte në punë dhe se ata po drejtonin kurse trajnimi për stafin, që ishte i gatshëm sa po të mereshin lejet për katse. Megjithse sipas legjislacionit në fuqi, pajisjet e lojrave të fatit dhe tavolinat e pokerit duhet të qëndronin në ambientet e autoritetit të mbikëqyrjes së lojrave të fatit, derisa shoqëria Infinity Investment që menaxhon Royal Casino të pajisej me lejet përkatëse. Në prill 2023, gjykata e Durrësit me kërkesë të prokurorisë ndryshoi masën e sigurimit ndaj tyre duke caktuar atë të arrestit me burg. Megjithatë, policia nuk arriti të zbatoj këtë mas, pasi të dhënat e sistemit TIMS tregonin se tre personat ishin larguar nga vendi ynë në periudhën shtator-tetor 2022. Në këto kushte, gjykata vendosi të deklaroj ikjen e tyre, ndërkohë që prokuroria ka dorëzuar dosje ndaj tyre ku i akuzon për organizim të lojrave të fatit.